Qendra e Artit dhe Kulturës në Bashkinë e Vlorës në bashkëpunim me Bibliotekën Publike Shefqet Musaraj vijojnë aktivitetet për librin dhe leximin. Këtë dhëpremte të ftuar në Bibliotekën Publike Shefqet Musaraj të Bashkisë së Vlorës kanë qenë nxënësit nga Shkolla Avni Rustemi dhe Shkolla Elit në një aktivitet në kuadër të nismës së Ministrisë së Kulturës tetori i librit dhe në vigjilje të 75 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë. Merrin pjesë edhe shkrimtarët Qerem Canaj, Rushdi Bajrami dhe Luto Memokondi. Drejtori i Bibliotekës Publike Shefqet Musaraj Çlirim Hoxha u foli nxënësve për rëndësinë që ka leximi i librave në këtë kohë dhe për konkurrencën që u bën teknologjia. Tetori i librit. Lexo shqip. Dhuro gjej lexo. Gjej ditën në Shqipros. Klubi i leximit të tjerë të tjerë. Dhe në kuadër të 75 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë. Që është në 29 nëndor të këti viti, pra Shqipëria mbush 75 vjet e çliruar. Të flasim dhe të diskutojmë, po edhe të lexojmë pasazhe nga librat. Meqense jemi në 75 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë, këtu kemi hapur një ekspozit dokumentare me botime kushtuar luftës nacionale shqiptare dhe përpjekjeve të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Leximi është shumë i rëndësishëm, ashtu siç është libri, sepse ju e dini shumë mirë çfarë lexon atje lart. Ndryshon botën. Pra, libri konsiderohet si çpikja më e madhe e njerëzimit në fushën e diturisë, e dijes. Prandaj është shumë i rëndësishëm leximi i librave. Mirë po, librit në këto vite i bëhet një konkurrencë shumë e fortë nga teknologjia e avancuar. Ju jeni dëshmimtar se interneti dhe telefoni celular është bërë sot një pjesë e pandashme e jetës sonë të përditshme. Mirë po, cilat janë të mirat e teknologjisë dhe cilat janë ato që shkaktojnë probleme në zhvillimin e një njeriu, sidomos të rinjve. Vërtet, teknologjia na jep shumë avantazhe, sepse na bën që ta kemi botën të gjithë në dorë, na bën që lajmin e fundit ta lexojmë më njëherë, se çfarë ndodh në të gjithë botën. Na bën që të komunikojmë me shokët, me shoqet, të shkruajmë dhe të flasim me ta. Mirë po, qëndrimi për një kohë të gjatë në internet ose në telefonin celular shkakton probleme mendore tek të rinjtë. Pra, vret kreativitetin e fëmijëve, thot shpiksi i inteligjencës artificiale Lanier. Kam përshëndetur në këtë aktivitet edhe shkrimtarët e pranishëm, të cilët përcollën mesazhet përkatëse të nxënësit dhe treguan eksperiencën e tyre me librin dhe leximin. Sot jemi mbledhur këtu në një ditë tepër të veçantë, e cila përkon me 75 vjetorin të çlirimit të Atdheut, ati çlirimi që në ka dhënë jetën këti kombi, në ka dhënë shpirtin dhe dritrin e vazhdueshme. Përkon gjithashtu edhe me faktin ton real, atë që shkriptari ju një shquar Ismail Kadareja mori atë Nobelin Amerikan, qka për neve, jo vetëm si individ, edhe si grupe, edhe si kombi tërë jemi krenarë, që Shqipëria jonë, për para se të bëjë hapat e sigur të mëteshme politika, e cila vazhdimisht ka luftuar për luftuar, por shkrimtarët, poetët, artistët, i hedhen në hapat e tyre të guximishme për cilët jemi krenarë. Na kujton atë kohën e shkuar dhe e krasojmë edhe me kohën e sotme. Edhe atëhere, pavarësisht sistemit, dhe atëhere, kishte mësues shumë të përgatitur, kishte punë shumë të mirë, po kishte edhe nxënës që qenë të interesuar dhe lexues shumë të mirë dhe edhe krijues të mirë, të cilët një pjesë e atyre sot janë bërë poetë të shkrimtarë të mëdhenj. Unë merrem më shumë me fabula. Kam shkuar mbi 40 libra. Kam botuar mbi 15 copë titull me fjalë. Është një lloj kritike, po artistike, do më jo kritikë këtu direkte. Një lloj kritike në formë artistike për një veprim, për një gest, për një vesë, a për një qëndrim të cilët individit ose edhe shoqërisë nuk i pëlqen. Nxënësit lexuan më pas pasazhe nga librat historik të ekspozuara në sallën e bibliotekës. Pasojat e Anzimatit në Shqipëri. Shëndresa kundër Osmanit e popullsisë shqiptare, megjithëse nuk pati shtrirjen e kryengriteve të 10 vjeçarëve të mëparshëm, nuk kreshti as në vitet 50-60. Reforma që sultani shpalli me dekretin perandorak, Hati Humajun,
Të 18 shkurtit 1856, që shënoi fillimin e periudhës së dytë të Transimatit, nuk e përmirësuan gjendjen e popullsisë shqiptare dhe si vjedhim nuk zhdukën truallin për shpërthimin e kryengritjeve të reja. Ne po luftojmë këtu frytazi me fshizmin internacional e ju këputnit të trasha. Në një letër tjetër hifte posh, insinutat e fundos se liria kombëtare kërkonte të hifte gjoja baltë në artikujt e saj mbi Sovjetët. Në takim u fol për kujdesin që duhet treguar për përdorimin pa kriter të internetit dhe telefonit celular dhe rëndësinë e madhe që ka leximi librave për formimin dhe kulturimin e brezave.